Normal işçiler, sizi bekleyerek Mesut Şerit'in çılgının final A Hard Is Sitting At The Board Ayrıca çıkılmış adını bir yanma ortası hoca Respektimi ikur ve tavla ve dendales ve tavla subhanahu wa ta'ala Edha cili Bien şahadet Edhe jeton me ketë şahadet është musliman dhe me shpes të allon që kam e vdek si musliman. Mirë po, duke ditu që jemi në këtë bot në një garë. Garë të cilën në ka caktua Allah vasë o gjelë se kush prej muslimanve, se kush prej një malime po të bëhet më i mirë, po dhe në më faqëgarë, edhe më në mirë në islamë. Nëse ndalemi dhe pysim gjemati njëm nga njëm përgjësi qofë njerëzit në gjami po dhe rrug edhe i besim se kush që njerëzit më të mirë apo cilë është njëri më njërë normalisht kemi me qëtë përgjyqe të ndryshme varësisht se kujtë i kemi drejtu varësisht se këtë po e besim edhe ajë person që ne po i drejtuam i po e pysim me këtë pyqe qëfar ka ndarit, vërësimit ka, qëfar dohonën me drejtjetit të vërësimit a e ka, pasaj si pas pasaj që a e pasurën vetit ti, e jem gjevapin e rekt. Mirë për nësot, gëti gjatë të shkurt, do të mundohemi të tregojmë se kush është njëri mëj mirë, si pas fjallëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe si pas udhëzimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se si për njëre, që përmëndohemi me falë namazin, me ndejt gati, gjërëve që në ka përësit Allah vazhërë dhe pika mesra, synën më bu më i mirë. Andaj edhe në mesin e gjëmatë në të gjami, por në mesin e në mjekve, në mesin e rëdorve, të kush është më i mirë se tjetëri. Mirë po, kush është a i kantar, kush është a i dërësin, që ata i damon më i tjetërin, dërësin në është i në e drama, më i dëllohi në Tek Allahu Azza wa Jalla është ai cili është më i devotshëm. Ai cili rrin gati më spirit, forca të Allahu Azza wa Jalla, edhe ai cili largohet nga ndalesa që Allahu ja ka ndaluar. Ky është besimtari më i mirë, besimtari më i sjellur në mesin e imanlikëve, në mesin e muslimanëve. Dhe sa si prejera duhet të bëjmë vetën e vet, ajo më i thirr, ajo më e kreatore që sa Allahu obligon me diçka. Une, në nëzitori dhe veproj këtë qështje, ajo për atyre që sa që në dalëm në shka për nga mirë në islam, ose urdron, une në nëzitori edhe në veproj, ose në dalëm nga një gjithë që në dalëm për nga mesra. Andaj, më i mirë nga mesi muslimatve, e para po ka, a i cili i një e karme, për me nga vaj e ka, më i mirë për juve, dhe Zotë i Gjellë Vala, është a i cili, e respekton fejnë e Zotit, i respekton kufit e Zotit, i respekton ligjën e Allah pasë në qëllë. I dyti, ma i mirë nga mesin i muslimarëve, është ajë cili, me nëseri me në muslimun e mi liseni i mojetiki. Ma i mirë nga mesin i muslimarëve, është ajë cili, muslimanët janë të qëtë, nga dora e ti, edhe nga gjuha e ti. Na mundë dhe në falë, mundemi me një gati obligime të Allahu Azza wa Jalla, por mundemi me pas defekte në raport me krijesat me njerëzit në përgjithësi. Për të arsye ka thonë pejgamberi selam, më i miri nga mesi i muslimanëve, i namazlive, është ai i cili nga dora e të cilit dhe gjuha e të cilit njerëzit janë ata. Pra, njerëzit ja besojnë pasurinë, njerëzit ja besojnë denin se ki nuk pretin denin e ti. Njerëzit ja besoj fjallë se ki nuk e qonë poshtë për manetin e morë. Njerëzit ja besoj fjallë se ki nuk e traton fjallë, se ki nuk e ndryshon fjallë. Për të arsye, mund është me qenë mazdi, mund është me qenë agji, mund është me qenë hoqë. Mirë po nuk mund është me qenë i zgjellu ka bëhë asë për qenë, pjedestal është larta, edhe si pas vërgjësimi dhe pejgamberi Alisa Vësra, nuk mund është me qenë maj mirë në mesin e shushkistonde, nëse nga droda jote. Edhe nga gjuha i kote njerëzit
siona ha prajteje. Njerëzit vuajnë nga fjalët e tua të vrashta. Njerëzit vuajnë nga fjalët e tua, shpikjet e tua edhe gibet jo. Njerëzit vuajnë nga duart e tua, nga se ti ma të duart për konsul të atyre së parohë. Pra, ma i mirin nga mësë muslimane nga është a i cili tha për janë sëram, njerëzit jonë të qenë edhe rahat nga goja e ti edhe nga duart e ti. Tre, fa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khairukum men ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Më i miri prej juve nga mesi juaj është ai i cili e mëson Kur'anin edhe u mëson të tjerëve. Nuk e mëson Kur'anin vetëm për vete, edhe pastaj mos më apërcjell duke mësuar të tjerëve. Nuk e mëson dijen fetare vetëm për vete, pastaj tjerëve mos më apërcjell. Por të gjitha llojet e dijeve apo të turive që njerëzit kanë benefite për tyre, që njerëzit kanë dobi për tyre, ki nuk nguron, u asërbon atyre, u amëson atyre, edhe u aparcel atyre. Për në shkjo të bëjnë e sëram, për me qenë për një për njerëzve, duhet që kanë i përsu të kushte. Khajrukon, men të allem e Kur'an e allem e. Me i mirin për juve, është ajci, e mëson Kur'anin, edhe u amëson të tjerëve. Gjithashtu të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më i miri prej juve është ai i cili anfa'uhu linnas, është ai i cili u bën dobi shumë njerëzve, është ai i cili njerëzit ja shohin hajrin nga ti. Nëse ka dije, nuk nguron ja jep njerëzit nëzva dije. Nëse ka pasuri, nuk nguron ja lëm borxhin poshtë. Nuk nguron ja zgjidhni problem familjarët vetë, shokët vetë, kolegët vetë. Pra tha për nga mesra, më i mirin nga mesi të muslimanve, është a i cili njerëzit kanë hajë për atinje shumë. Sa këshohë, sa është gjohë, njerëzit ja shumë të hajë. Mirë po dhe mas vdekjes, dukush mundet me jabë hajë. Që shumë të me jabë hajë, ku kërë ka vdekë, pashemë në kalonë, sa dhe bërë rilëse, e ka me maru një qeshme, kam kjerë disa penë, kalonë një shka sa dhe bërë rilëse, pra dhe pësa hajë ka vdekë, njerëzit ja shofin hajin ati. Gjithashtu të bëjnë mirë sallallahu alaihi wasallam, më i mirë për njerëzë është me mbojnë umuruhu wa hasune amaluhu. Më i mirë për njerëzë është a i cili apo ati të cilit Allahu azze wa gjellë i ka dhënë jetë gjatë. Allahu azze wa gjellë i a ka zgjatë jetën, ka e du 70, 80, 90. Mirë po krejtë këto vite, a i nuk i kalonë në bosh. Krejtë këto vite, a i s'ka vrapu vetë në basë dunjosë. Po shka ka buaj, a i ka në bush. Fush vëpër i më tarim e ti të vepër dhe të mija me bëllut shumë. Për të suje, dhe nga mërë sëram, ka ndalu me kërku njëri vdekje, prej smundjeve, prej shprobove, fatkesive. Pse? Ka thonë për nga mërë sëram, nga se ka mundësi ju me tu ma gatë, edhe me tu ma shumë. Ka mundësi i bonit më të mira, ka mundësi i mendojsh të Zotit, ka mundësi i bon të një vebër që Allahu përshkak asë vebër ti shpëton për që të mund nga zërë një gjenemi. Për të shtyre, i lumjaj, të cilët Allahu i ka dhënë një gjokë, të cilët Allahu i ka dhënë një gjasi 80, 90, 70, edhe a i jetën e vetë e ka kalu duke e kënau Zotit e vetë. A i jetën e vetë e ka kalu duke e dëgju Zotit e vetë. Duk e të shumë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për të arsye, fa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njëri më i mirë është ati që Allahu i jep jetë të gjatë edhe ai i shton punë të mira. Aq më shumë i zgjatë të jeta, aq më shumë bëhet burr i mirë. Aq më shumë i zgjatë të jeta, aq më dorëzon zbëhet. Pse duhet të jetim nga se njeriu kur mësohet me fëmi, kur mësohet me fëmi, aq më shumë i bëhen vitet, ashtë ma shumë djekën, ashtë ma shumë i kaloj mund duke bu mirë me vitet e tëra, ashtë ma shumë i shtohet momentin në bu mirë. Edhe e kukohet është, përshkak se ashtë ma shumë i shtohet vitet e din që ju ka afru e gjeri. E din që ju ka afru ma fati i vdekjes, e din që vitet e cim, mirë po vdekja afruat. Në momentin e vdekjes nuk i din, ashtë kush me një. Pra të sujim së timoni, kër e shëf, edhe kër e pyrë vetën e vërë, Se jeti për mune, dhe dhe, sajkom, dhe dhe pjesë, në mërë, në shohë. Që ka ku mune në më dhe të duke? Për dhe suje, Allah u ka me të kujtë për
kur do vjen që t'ka mund t'yje, ati e ka mund t'ka mund t'ka dek, ti t'i ka mund t'ka dek, pas t'a dek më shumë, që ka ki mund e t'o vjen. Për të syje, e ka me i kësa Allah e sëmë të regoj një rast, se njërë prej sahabive, dhe në të për përbjulloj, kanë qenë një shumë mushë, një falë bashkë, në në gjurë bashkë, bashkë haqi, bashkë qabi, bashkë në dorë, bashkë në forë, kej bashkë, që ka mund bashkë ka mund. Bashkë ka mund zekatit, edhe që ka mund. Mirë për njërë i vdesh një jetë ma herët, qëtë i vdesh një jetë ma mund. Njërë i vdesh një luft, qëtë i vdesh një herët. Edhe po njërë i mishu për pika mesra, të du t'i kona më dorë. Njërë i kema në në gjelet, a i si vdesh ma mund, kje që i vdesh një luftën, duke luftu në rrëmën e Zotit, i shkur ma mund gjelet. Edhe u shkri t'i sa bithaja, rësullu vau, që që është e mëshme, kjo ka manë shëjnë i betej, i në bytë, kalon vetë grunë, e vlarë, tokë, bapë, nërë, kjo të dyshë të rëmet, një vjetë ma mund, kje ma në në gjelet. Tha për i ka besra, a si ka mund, a vau, këti jetë ma shumë? Tha po. A si ka gjemë ki ma shumë se kini Ramazan? Tha po. A si ka falë shumë namazë ma shumë se kini? Tha po. A si ka mund zeka ma shumë se kini? Tha po. E tha për i ka besra, tha, ati që Allah u jetë jetë gjatë. Edhe a i mund këtë mira gjatë sa jetë, a i është majnë miri nga mesi i muslimanëve. E nësë Allah në zëndë që Allah në bostë prej atyre, pra që janë të zjedhën edhe marë mirë nga mesi i shëshqinisë islamë. Zotë dhe në sëmine, po alhamdulillahi rabbil alamin.